Në vazhdim do të dëgjoni poezi të zgjedhura nga Fatos Arapi. Ti do të më dashurosh patjetër, ky qiell i prillit, pa ty është i vjetër. Shkon një trishtim e ja ku vjen një tjetër. Në mallin tënd ky kajramfil i egër, ti do të më dashurosh patjetër. Në sytë tu dijej të vëgjel, e ndezën natën dhe ditën ndezën. Mirë sot, po si durohet pa ty nesër, ti do të më dashurosh pa tjetër. Ka përcej ty e ka përceva vetën, dhe për te vetës ka përceva jetën, dhe për te jetës ka përceva vdekjen, i hap kratë të pushtoj ty vetën. Motivar bresh, po trokas në zemrën tënde, hap maderën zonja ime, kaloj pragun e hy brenda, dua që t'kem bikry, hapsiren e ryesh, të shikoj rekët qjelore, se si lozin gjithë driteza, burimet e syrit tënd, dhe si luftëtar i varfër, që të mbështet kryet mbigur, gjërë të nis lufta prap, dua kokën të mbështes, mu në gjoksin tënd prej djelit.